Ish presidenti i Kosovës Hashim Thaçi shprehu keqardhje për të gjitha viktimat gjatë konfliktit të vitit 1998-99. Ai u drejtua dhomave të specializuara në Hag në ditën e dytë të gjykimit ndaj tij dhe tre ish krerëve të tjerë të UÇK-s të akuzuar për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Viktimat nuk marrin drejtësi kur të pafajshmit ndiqen. Një padrejtësi nuk ndreqet nga një padrejtësi tjetër. Thaçi hodhi poshtë të gjitha akuzat që janë ngarkon në zyra e prokurorit të specializuar. Unë jam i pafajshëm për gjitha këto akuza. Ushtria Shtrimtare e Kosovës përbehej nga njerëz të thjeshtë, vullnetar, që përpiqen të mbrojnë shtëpitë, familjet dhe vendbanimet e tyre. Ata luftuan dhe shumë si vdiqen trima hera. Ky është çmimi i lirisë. Mira familje humbën të dashurit e tyre në qindra masakrat e kryera nga forcat serbe. Ish presidenti i Kosovës deklaroi se ky gjykim është rrugtim drejt të vërtetës dhe drejtësisë.